Miliarderi një ur i ofroj shifrën maramense, modeli a refuzon dhe të regon arsuen përse e bëri. Ali Sirving është një modele faqes për të rritur. Oli fan cila, së fundmi, ka marrë gjithë vëmendjen pasi ka refuzuar një ofert prej rreth 790.000 dolar. Këto ofert maramense ja ka bërë një miliarder i cili në shkëmbim i ka kërkuar mardonje seksuale. Ereja nga Kanadaja ka zbuluar se ishte detyruar që të nënshkruante një marveshje për të mos zbuluar emri e personit në fjalë. Është një person i famshëm dhe ky person është vërtet i dashur për mua. Në thelb donte të kishte marrëdhënie dhe ta regjistronte atë, por unë i thash jo, nuk do ta bëj këtë. Ka treguar modele, e cila numëron mijëra ndjekës në rrjetet sociale. Dikur pranoi se frekuentonte rregullisht shoqërinë e burrave në internet, të cilët paguanin mira vetëm për ta dëgjuar të fliste. Irving pretendon se klientët do të dhuronin çdo gjë nga 10 në 100.000 mijë në muaj si dhe një përzgjedhje dhuratash luksoze. Por teksa bëj gjithmonë dhe më njohur në këtë faqe ajo mbajti një rregull të artë që nuk do të pranonte kurrë të kur takonte personalisht ndjekësit e saj. Duke shpjeguar arsyet e saj për refuzimin ofertës e ofertës së saj të fundit, ajo zbuloi se shkonte për te parave. Pavarësisht se prano ishte vërtet e vështirë, ta refuzosh, ajo tha, para se gjithash është e rezikshme.